flasim për temën e parë, pikërisht tregun e banesave në kryeqytet. Dhe si pas Mumbeu, si që tham dhe më herët Lidion, që një shqiptar të blej shtëpi në Tiran, apo dhe në qytetet e ndryshme, do duhen minimalisht 17.5 vite që ta marë pronsin e plotë të kësaj banese. Ka ardhur në rritje e çmimi, ose dhe ky indeks, pasi në 2022-shin ishte diku tek 15.7 vite. Por pse ka ndodhur kjo, pse çmimet e tregut imobiliar vin gjithnjë në rritje, do të kemi ekspertin e këtij tregu, Fjordi Subashi, i cili do të analizoj me ne pikërisht këtë trend. Fjordi, përshëndetje. Mirë se erdhët. Mund na thuash pse... Po, ju dëgjoj. Po, jemi, ju dëgjojmë. Fjordi, pse çmimet në Shqipëri janë më të larta madje se edhe në Athinë, se për të blerë një apartament në Athinë duheshin të paktën 15.diçka vite, ndërkohë në Shqipëri është 17.5. Pse ka ardhur gjithnjë në rritje ky treg? Ere, si çdo kryeqytet, çdo metropol dhe Tirana vitet e fundit është zhvilluar goxha. Marim parasysh që jemi është zgjeruar në disa zona kryeqytetit. Vitet e fundit ka pasur një zhvillim të lartë për sa i përket ndërtimeve të reja dhe sektorit të ndërtimit, ku para shumë vitesh ky sektor ka qenë për vite me radhë i bllokuar dhe këto vite është pasqyruar dhe rritja e çmimeve. Padyshim jemi fokusuar tek pjesa e Tiranës, rritja e çmimeve ka qenë kryesisht tek zona e Tiranës dhe qytetet e tjera kanë pasur rritje graduale, po Tirana në vlera më të larta. Por, ne duhet marim parasysh që përsa i përket kërkesës gjatë për kësaj periudhe, ka qenë goxha e lartë dhe deri në momentin që kërkesa në raport në ofertën është e lartë, njerëzit vazhdojnë dhe blejnë. E shpjegueshme, Fjordi, që kërkesa është e lartë dhe çmimet janë të larta, por nga jo që edhe ju vini re çdo ditë, kërkesa është e lartë në tregun e brendshëm apo ka edhe interes nga jashtë për të bler pasuritë paluajtshme në jo vetëm kryeqytet, por edhe në Bregdet mbase. O dhe Bregdeti vitet e fundit ka pasur kërkesë lartë dhe kemi realizuar goxha transaksione blerje me klientë të huaj siç janë nga Ukraina, Rusia, Norvegjia ka pasur, Çekia, patyshim, por këto kanë qenë të pozicionuar kryesisht vetëm në vijën bregdetare. Për sa i përket Tiranës, kanë qenë ndërtime komplekse të reja, kanë qenë kullat e larta, vlerat e larta kryesisht kanë qenë tek kullat, që do të thotë këto janë për një target grup të caktuar personash, për sa i përket familjeve të reja në zhvillim ose ato që doon të rritën, pa tjetër kanë qënë të zonat jo qëndrore, por kanë qënë zonat periferike. Dhe sa mund të shkojë çmimi i një banese për metër katror në zonat periferike? Ndërtuesit thonë që nuk do të ulet mesatarisht poshtë 950 euro për metër katror. A është ky çmimi tavan? Apo është dysheme edhe në periferi? Ne kemi çmimi tavan në periferi. Maksimalisht në këto, është një çmim nga 750 euro deri në 950 euro. Do të marrim parasysh dhe ndërtimet e reja, kanë pasur goxha ndryshim nga cilësia e ndërtimit, ditën e fundit, sepse nëse përpara kemi pasur thjesht objekte, sot kemi objekte një cilësie shumë të lartë, nga ana e sigurisë, nga ana e pjesës të cilësisë ndërtimit, sot është kusht pjesa e sistemit kapot, ose pas edhe ventiluar, objektet kanë parkus të parkimi, të detyrueshme, të më dhenë ka është shritur pjesa e cilësisë të ndërtimit, por kanë janë zhvilluar zona të reja, për shumë zona e Astirit, zona e Zberishtit, zona e Freskut, zona e Don Boskos, kemi zonën e Pesmajt, që janë kryesisht çmime tek 950 euro, 1000 euro mesatarisht. Këto janë zonat më të lira në kryeqytet? Po, këto janë zonat më të lira në kryeqytet. Tash qendra gjithmonë do jetë e shtrenjtë, jo të gjithë do blejnë në qendër. Është një target grupi i caktuar që investohet në qendër, si dhe në gjithë shtetet europiane, se do të marrim. Sigurisht. Vjenën Milano edhe në vende të tjera të Europës, qendra është më e shtrenjtë. Patjetër. Kanë mundësinë investojnë. Dhe nga jo që ju shikoni, Fjordi, kërkesën dhe ofertën, si
edhe në mendjen tuaj, si vlerësoni ecurinë e tregut? Mund të ketë ndonjë korrektim në ulje të çmimeve, sepse vjen gjithmonë ne kemi vënë tregu, tregu ngopet. Ngopet. E kuptoj. Ne kemi vënë re që nga tetori kemi pasur një stopim të rritjeve të çmimeve, besoj që mund të jetë një reflektim, flas për zonat rreth Tiranës, kurse këto zona qendrore që janë këto kuat e reja, ata mund të ketë disi një ulje, por për sa i përket zonave që janë të banueshme, besoj që do kemi të. Do jetë thjesht një pozicionim i çmimit në bazë të kërkesës. Në fillim të 2022-shit u argumentua rritja e çmimeve me disa përqind, me faktin se ishin shtrenjtuar materialet e ndërtimit. Tashmë çfarë argumenti ka për çmimet e larta? Po kjo ka reflektuar padyshim te rritja e çmimeve tek rritja e hekurit, lufta në Ukrainë ka ndikuar shumë. Gjithashtu, kemi pasur, bashkia gjithashtu ka një përqindje të lartë që respektohet, është rritur tek ndërtuesit, tek firmat e ndërtimit, që këto janë disa faktorë që kanë ndikuar direkte në rritje. Dhe është moment i përshtatshëm aktualisht për të investuar në pasuritë paluajtshme, sugjerimi juaj, edhe si ekspert? Sugjerimi jonë është gjithmonë që është momenti i duhur për të investuar, pasi nuk mendojmë që do ketë një ulje të çmimeve, thjesht një reflektim në çmim, por jo ulje. Jo ulje, që do thotë rritje ndoshta mund mos ketë, por do qëndrojnë çmimet standard në këto vlera që janë aktualisht. Dhe zonat ku duhet investuar për të blerë një shtëpi? Qose merret si investim? Zonat me kërkesën më të lartë janë zonat e 21 dhjetorit, zona e Don Boskos, zona e komunës Parisit, që kanë pasur kodra e djelit, ka pasur të kërkesa e selitës, ka pasur gozra kërkes, 5 maj gjithashtu, ka pasur gozra kërkes, muaj të fundit për shtaj përket të investimit. Për banim, dhe ka dhe tipologi klientës që bëjnë prona për investim, dhe japin të shojnë e qëra. Dhe shikoni një tendencë kryesisht në krye qytet që njerëzit tashmë po preferojnë më tepër të gjeni banesë, të blenë një shtëpi në periferi dhe të largohen disi nga metropoli i krye qytetit, nga pjesa më e zhurmshme. Po ka pasur, vitet e fundit ka pasur një tendencë për zonat periferike. Kjo reflektohet edhe me rënien e tërmetit që po. Pjesë mirë ku rrit kërkesa për vila në komplekse jashtë Tiranës. Zona e Tegut për shembull ku pati një periudhë 6 muajore që pati gjithë kërkesë të lartë në zona rezidenciale. Mbase edhe ky turqis e riktheve edhe njëherë tjetër në vëmendje. Po patjetër. Përgjithsesi kemi ndryshuar standardi ndërtimit, ka ndryshuar edhe kurit. Kemi një ligj që kush ndërton, patjetër do siguroj pronën. Sigurisht. Fjordiash, kthyer në një biznes tashmë. Është kthyer në një biznes tashmë blerja e apartamenteve dhe dhënia e tyre me qira, pra duket se është një treg që një vetëm rritje dhe duket një investim që ta kthen mirë më pas, tash problem mirë ato kapitalin fillestar. Është një target group i caktuar që le të themi nuk është se ato fondet e tyre i kanë të ngrira në banka, po investojnë tani në pasuri të paluajtshme dhe një shokë të mundësi investimi. Kurse pjesa tjetër, kryesisht 50% e klientëve të tjerës janë për arsye rezidenciale, për arsye banimi. Po tash patjetër që kanë një marrëdhënie të ngushtë me bankën. Dhe po. Bashkunojnë në përmjet bankave për të realizuar. Dhe një pyetje të fundit, Fjoli, në linjë të asaj pyetje edhe Elona, mendoni se raporti i KS-it të kredisë për blerë një shtëpi me çmimin e qeras mujore është i përafërt, pra ja vlen që embulon qeraj mujore KS-in e kredisë në Shqipëri nga informacionet që keni? Kualisht edhe qerat kam pasur një rritje, por që për kësaj përket kësaj pjese duhet punojmë pak në krau tjetër për rritjen e pagave për njerëzve që tjetë të hecin të dy palët paralelisht
ndërtimi që ka pasur kaptuar rritje, ashtu edhe jashtë, çmimet janë të larta, po janë paralel edhe me pjesën e pagave që marrin. Kjo është një arsye që shlyhet më shpejt edhe një vlerje e një kanese. Falenderojmë shumë Fjordi për kohën tënde dhe të gjithë përmbledhjen që bëre dhe të gjithë analizën që bëre mbi tregun imobiliar në Shqipëri. Dhe përse jemi në këto shifra dhe si do të jetë trendi në rritje apo në ulje? Pra ta shohin qytetarët nëse duhet të investojnë apo jo? Gjithmonë është momenti i duhur për të investuar në pasurinë e paluajtshme. E nesërmja është vonë, ne kështu e shikojmë. Falenderojmë shumë. Shpresojmë ta dëgjojmë këshillën tënde. Faleminderit.